Marina Wiolca. Vegetar se lime, dhe të bënë shumë shpejt, prena. Lajmet për shtatzanin e Marinës kanë kohë që qarkullojnë, por vetëm sot vjen konfirmimi nga ana e moderatorës. Subscribe channel Shqipe që të informohen me lajme nga showbizit. Bukuroshja Bjonde ka postuar në Instagram 2 foto ku shfaqet me një fustan transparent të kaftë dhe tregon barkun rrumbullak. Marina Wiolca shkëlqen me pozat e saj dhe duket si një perëndesh e vërtet e dal nga përralla. Sa kaq krah fotove, Marina ka shkruar: jam e bekuar, faleminderit Zot për gjithçka. Ndërkohë, në një tjetër foto, ajo pozon së bashku me Gedo Gizin, i cili ka vendosur duart në barkun e saj. Ne të tre shkrua Marina Wiolca, teksa shkëlqen me një fustan të bardhë